Në Kosovë, përfaqësuesit e serbëve në komunat veriore të saj planifikojnë që nesër të mbajnë seancat prooruese të kuvendeve komunale. Mos pajtimet të rreth procedurave kanë bërë që të shtyhet konstituimi i komunave në veri, ndërsa fundi javës shënon edhe afatin e fundit ligjor për një gjë të tillë. Prishtina zyrtare kërkojnë që mbledhjet përruese të mbahen në pajtim e ligjet e Kosovës, ndërsa për fajsuecit thonë se mbledhjet do të mbahen me dokumentat të pa anshme nda e statusit e Kosovës. Nga Prishtina njofton, korespondent të unë Leonat Shehu. Përfacuosit e partive politike sërbe në verju e Kosovës presi që të premtën të mbanë seancat për të kuvendeve të katër komunave në atë zonë. Ata thonë se mbledhe do të jenë të panshme da i statusit politik të Kosovës pra pa simbolisht e të saj e astë të sërbis. Deputetet shqiptar të kuvendeve të atjeshme komunale thonë se në kushtet aktuale nuk do të jenë pjesë seancave për dhe se në atë zonë duhet të respektohen ligjet e Kosovës. Mbledhjet ishim planifikuar të mbashin më 24 djetor, por ato është për përshka këtës si që është tëmë në proceset përgaditore të tyre. Ftesat që u ishin dërguar këshiltarve komunal kishin simbolit të strukturave paralelit që duhet të shuan me krimin e komunove të reja dhe kjo ishte cilësuar e papranushme nga autoritetet në Kosovë. Prishtina zyrtare kërkën që seancat për të mba në pajtim e ligjet e Kosovës në bastët të cilave janë bajtur edhe votimet në veri për mbledhet e planifikuara për nesër endë nuk ka aftesa zyrtare, ndërsa këshiltaret janë njëftuar në përmjet telefonit dhe për këtë janë shfridzuar shërbimet e zyrës administrative të qeverisë e Kosovës në veri. Qështja po diskutohet në Bruxelles në takimin e grupeve punuese të Kosovës dhe Sërbis me përfacusit e bashkimit evropian në përpjeke për të siguruar konstituimin e komunave para fundit të javës, me që kjo do të mund të qënte në situatë re në veri ku zgjede do të mund të shpallëshin të pavlefshme. Përfacusit e sërbeve në veri thanë se nëse nuk gjendë në do një zgjide në Bruxelles, atëherë mbledhe do të mbanë me dokumentet të pa ndaj statusit të Kosovës. Shumica në katër komunat veriore të Kosovës e ka vituar nisma qytetare sërbe një subjekt politik i mbështetur nga Beogradi, i cili u pajtua me përfshirin e atyre komunave në zgjithet komunalit të Kosovës në bisedimet të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Si pas marveshës e arritu në ato bisedime, pritë që deri në muajnë shkor të kryot asociacioni komunave me shumit sërbe, që do të gëzëj një shkall të gjerë autonomie në se Prishtina zyrtare në sa i nuk dhe të, të kertë pushtet ligjvënës dhe ekzekutiv. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.